بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد Falënderimet janë për Allahun Xhelle Xhelalu, salavatet për pejgamberin Muhammed alayhi salatu wassalam, paqja dhe shpëtimi i Allahut qofshin për familjen e dashur të profetit, për shokët e tij besnik dhe për gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Vazhdojmë të jemi në fundin e muajit Shawal. Muaji Shawal është muaji që vijon muajin e Ramazanit. Ne ishim ata cilët thonim para se të vinte Ramazani, mezi po presim të vijë Ramazani. Iman i madh, besimi i madh, për kushtimi i madh, për pritën e Ramazanit. Dhe erdi Ramazani, elhamdulillah, në gjithi shnosh, vazhdum, agjerum, adhurum Zotin, tani pas Ramazanit, si kur uzbeh ajo për kushtimi, si kur uzbeh për kujtimi, si kur uzbeh dhe më thënë ajo që njërzit përjetuan. Dhe kjo është krete natyrshme për natyrin njërzore. I tillë është dhe më thënë njëriu. Andaj dhe unë sot du të fokusohem në diçka të rëndësishme. Tani pas Ramazanit, ti a ke kuptu që nëse i nënshtrohesh Zotit që të krijoj është dhurat nga Zotit, apo e mendon se zjedh vetë ti nga vetë vetëja jote? Unë do vinë gjami sepse mendoj se duhet vi. Pra, në këtë dëshirë dhe këtë vullnet që ti ke, ty të ndihmoj Zotit, dhe është mirësi, begati dhe dhurat nga Allahu, apo është mi fjalë diçka krejtësish prej teje, dhe për rjedhoj Allahu Xhelle Xhelalu, krejtësish do t'japi shpërblime pa mas. Pra, çështja e adhurimit është dhurat prej Zotit, dhe për rjedhoj ne duhet falenderojmë Allahun, apo është në erdhi neve në mendi, është një pytje sa interesante është dhe shumë rëndësishme. Çdo gjë që ti bën për Zotin është prej udhëzimit të Zotit. Ta dha ty dhe jo një tjetëri sepse ti e meriton. Andaj dhe duke qenë se ti kuptove se meriton diçka, sa do pak qoftë ajo, duhet falenderosh Zotin. Po bashkë me falenderimin, ti duhet shkosh në lutje të ndryshme. Ti lutesh Allahu Xhelle Xhelalu të të ndihmoj akoma më shumë. Argument për këtë kemi hadithën e Muadh ibn Xhebelit, që e transmeton Imam Ahmed ibn Musned, Ebu Davudin sunenin e vetë, ku një dit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot Muadhit, inni le uhibbuka, vërtet unë të dua ty o Muadh. I mban të afër dhe afronte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sahabët e ti, do më thënë ata që jo të gjithë njerëzit se ishe pa mundur mi fjell, por ata të spikaturit. Dhe i thot Muadhi, të bëfë kurban, thot babaj dhe nëna ime dhe unë të du ty gjithashtu. Të një linë pytja, është një dashuri për interes të kësaj bode, apo është dashuri për hirtë Allahut Xhelle Xhelalu? Atëre shikoni se si manifestohet dashuria për hirtë Zotit. I thot pejgamberi alihi salatu vë selam, u sike ja Muadhu, la të daan në fi duburi kulli salatin, të porosis dhe të këshiloj o Muadh, që këtë lutje që po të them, këto fjalë, mos t'i braktisësh, dhe t'i thuash ato pas gjdo namazi. Dhe, kur thot pas çdo namazi, do thot që bëhet mas selamit, si që mendimi i disa djetarve, mendimi i disa djetarve të tjerë thot bëhet në fund të namazit para selamit. Por, transmitimit e ndryshme, na japin forës të kuptojmë nëse bëhet fjalë me njëherë pas selamit. Pra, unë të du ty, dhe duke qenë se të du të mirën tënde, andaj dhe të po të këshiloj me këtë porosi, me këtë këshil që mos të praktisësh atë, por të veprosh jo njëherë në javë, asë një herë në muaj dhe asë një herë në vit, por plot 5 herë në dit, pra pas çdo namazi. Ku thot pejgamberi alaihi salatu wasalam këtë lutje, Allahumma e'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadetik. O Allah, më ndihmo mua të të përmend ty, më ndihmo mua të të madhëroj ty, të të falenderoj ty dhe më ndihmo mua të të adhuroj në formën më të mirë. Lutje drejt për drejt nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Allahu Xhelle Xhelalu për tre gjëra. Fillimisht, ma sill mbar, ma bëj kismet, ma bëj të mundur, më ndihmo të të përmend ty. Që do të thotë, është Allahu ai që të ndihmon ty ta përmendësh atë. Nëse ti e përmend dhe falenderon për këtë mirësi, ai prap do ta sjell mbar ta përmendësh më shumë. Ai prap do ta sjell mbar ta afrohesh më shumë dhe kjo është për mirësive të Allahut Xhelle Xhelalu. Por nuk mjafton përmendja Zotit, sepse Allahu i madhërisëm
një prej mirësive të ti është pikërisht ta bëri mbarë që ti ta përmendësh. Kjo është mirësi me vete. Pa llogaritur mirësi dhe begatitë e shumta të cilat nuk kanë fund. Atëherë, fillo dhe falendero Zotin për mirësitë që të ka dhënë dhe një prej tyre pikërisht për këtë, përmendjen e Zotit. Dolëm tek falënderimi. Pastaj ta adhurosh Allahun në formën më të mirë, i bjen që të gjitha farzët dhe detyrimet që ti ke, mundohu të jesh korrekt, i sakt, i përpikt në adhurimet që ti ja dedikon Allahu subhanahu wa taala. Mirë po, pa u futur në detaje të lutjes. Çfarë tregon kjo lutje? Pejgamberi i Zotit, ai i cili ishte më i miri, ai i cili ishte më i devotshëm, ishte më i sinqertë, ishte më i përkushtuari, ishte njeriu më i dashur tek Zoti, njeriu i cili ishte mësuesi për njerëzit e tjerë, kishte të nevojshme ti lutej Allahut xhelle xhelalu me këtë lutje. E çfarë do themi ne? Prandaj të gjithë ata njerëz të cilët mburren me adhurimin e tyre, tregojnë syfajsi në adhurimin e tyre, nuk janë krijesa të sinqerta. Nuk je sinqert me Zotin. Dhe shumë prej nesh tregojnë syfajsi. Një herë, pesë herë, 10 herë, gjithmonë pak, një herë po, një herë jo. Pra është diçka që lind me natyrën e njeriu sepse dhe shejtani ngacmon. Por jemi ne ata të cilët duhet kurojmë vetveten ton. Të jemi të sinqert fillimisht me çfarë? Të jemi të sinqert me njëtin. Këtë adhurim ne ta bëjmë për hir të Zotit apo të fusim brenda kësaj brenda këtij procesi dhe vëmendjen e njerëzve. E i vetë mja gjohë që vlenë për ty që ke boti për vetën tënde, pra akiretin tënde, pra te do të pysi Zotit. Gjithë shka tjetër e lenë jetën e kësaj bote. Do t'jesh i sinqerë në fillim, kur të bësh njetin, dhe nuk do t'i futëm qështës njetin, se kemi folur sa herë, është gjohë më e rëndësishme. Ti jesh i sinqerë po ashtu në përkushtimin, pra ti nuk përkushtohesh do të fillim dhe mbarim në një adhurim ashtu si duhet, për të paktën mundohu. Largo syfajsitë që lindin, nuk e ke të do më thonë, me ty gjithmonë, por lind. Aje. Kur të lind, kuroje vetveten dhe luftoje syfajsin. Pra, kjo është ajo çështja që ti në përmjet kësaj lutje kupton diçka të veçantë. Dhe kjo gjë është pikërisht diçka që neve na duhet pas Ramazanit. Pra, shkoi Ramazani, çfarë duhet bëjmë ne pas Ramazanit? Ja ku e kemi lutjen gjigande nga pejgamberi alayhi salatu wasalam, i cili ka nevojë për Zotin e vet, që ta ndihmoj ta përmendi atë, ta ndihmoj ta sjellim mbar, ta falenderoj atë, ta ndihmoj që ta adhuroj Zotin në formën më të mirë, pra Zoti të ndihmon ty që ti ta adhurosh atë më mirë. Nëse ti vet e bën këtë lutje me sinqeritet dhe përkushtim, atëherë është shenjë që ti je nga njerëzit e mirë. Para Allahut xhelle xhelalu nuk ka pushtetar, nuk ka pasanik. Nuk ka njerëz me fjalë që ky është më i miri, ky është më i keq në varësi të rrethanave të jetës se si ai jeton, standardet e jetës, pozitën që ka, postet që ka, jo. In akramakum indallahi atqakum, njeriu më i nderuar, më i dashur tek Zoti është ai i cili ka më tepër devotshmëri. Sa më shumë kesh frikë Zotit, aq më afër je Zotit. Edhe devotshmëria mund dhe një devotshmërinë mund ta ketë një person që edhe emrin ndoshta nuk ja dimë atij personi. Dhe nuk mund ta ketë një person tjetër që mund të jetë i shquar në mesin e njerëzve. Ose ky ka më shumë, ky ka më pak, atë di vetëm Allahu xhelle xhelalu, cilët janë të devotshmit, të sinqertit, të përkushtuarit e vërtet. Nga ana tjetër, kjo është lutja më e mirë që ne mund të bëjmë, jo vetëm pas çdo namazi, por si etapë pas Ramazanit. Përse? Sepse njeriu kupton se sa i dobët është. Njëri u kupton se sa nevoj ka për Zotin që kryoj.